Policia rrugore Durrës ka shtuar masat për parandalimin e aksidenteve, evidentimin dhe ndëshkimin e drejtuesve të mjeteve që shkelin rregullat e qarkullimit. Konkretisht, 7 drejtues mjetesh janë arrestuar, 4 prej tyre për veprën penale, drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt dhe 3 për veprën penale, shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor. Gjithashtu, janë pezulluar 22 leje drejtimi, nga të cilat 5 për drejtim automjeti nën efektin e alkoolit dhe 17 për shpejtësitë të normës së lejuar. Në total, shërbimet e policisë rrugore kanë vendosur edhe 1169 masa administrative për këto shkelje, 292 për parakalime të gabuara, 65 për përdorim të aparatit celular, 140 për mos përdorim të ripit të sigurimit, 16 për shpejtësi mbi normën e lejuar, 5 për përdorim të pijeve alkoolike, 221 për pushim mjeti në kundërshtim me sinjalistikën rrugore, 2 për mungesë të siguracionit të mjetit, 13 për mos vendosje të kaskës mbrojtëse dhe 413 masa administrative për shkelje të rregullave të tjera të kodit rrugor.